στην Πάτρα. Προσπαθώ να είναι εντελώς αντιληπτικός. Να το λέει τη σόρνα μου να δάνει για τα εγκρισιατούρα εγγενειρίου με πολιτικ, με σπορ, πόρ έδει με μαγίνε μουσικς. Αι προσιπτάρ, σόλοι αυτό και είστε άντρ, και μου είστε φάρεν ορκέστα σιπτάρε σάξιν, εγκρίτη για τα γίτα φεστιβάλε, μπορεί κάνει με το σαν έβερον γκόπον δε σνόβε μια συγχέρ, πόρ με τη γίτα, έστει μη φυσνίξ χοντρά. Αι μη στριμά, έστει το τάντερις κόντους, καθε το αριστρίμιν πέγγα τε φεστιβάλε, μπαν βούλ με τία, δε έστει μη λανιέζει τσι λούα ζέγουν εκαμπέρ το φάμψο. Ο καυτό ένα στούντιο ζώτη μα τον μπουλά. Μη σε ρε στούντιο. Παλιντέρετε. Ον δεταφυλόγια τσάιου προσμάλι, παρασύρισε ψε, ιό σε κάνουν να μάλισο αν έκαν σε κουστήρι, πορ δου αντιουλάθε πορ γίθξα ντερτόρ τη τελευζιόν, σε σίκεν διετούαν με τον Οσμάν Μούλα με ντουζε ντερτόρ. Πότε γίθη καμ γαλού. Καμ άρδν Ιπριούλ κουρς από ντελτε τότε, σε ψε που νιώγαμε ραδιοτελεβιζιόν είναι προμιέτ φεστιβάλι την ημοέτ, που τότε είσαι ντρέτορ. Δε με πλενιούμιν και ο Χότς τότε, μπας με φαντή πατσάμιν, μια ρεπράσιο δράμα, τέτοι πράσιο φεστιβάλι, και είχε βαλίδε εκρουσία, τότε είναι λαργούαν, ιντερνούαν, ιντερνούαν λες, γιατί με μενήμαν, και πας ξάι φάζε, τότε, δάμεθαν. Τότε είστε νι ντρέτορ, και να τ' κόχ ο κρύου τη φρουμάριε σουεμίρ άντραβε τενέ πιονιέρβε τα ράδιο τελευζιόν Σιπτάρ πρ με μούιτ εδε ναι με μπαν δισκά τσάρ μπάντα δε μπότα σεψε να τ' κοίσιμ τελευζιόνα τε χάπορα σίφσιμ κανσονίσιμαν σίφσιμ μη δύο στασιόνετ ράιτ σίφσιμ πασέρακτα στασιόνετ πρεφ. Κάνει και μπάτσοτ, που δεν μου δούα και του άσαν σίαζε. Τότε είστε... Καταρές, λυρί λουμπόνις, τότε λουμπόνις, φατός λουμπόνις με Ελένα Καταρές. Σύντον του έφερε, σε ψε, δούαμ, δούαμ, μου ντάει, μου κάνει κατσιμόρ, μου κάνει τεγκούαρ και όπου είναι τριτόρ. Κάνει, τότε είσαι και τριτόρ λιμπράλ, δε με προτούρνε τι καλόι φεστιβάλι νημότ, και είστε στη βάλη μιμή, να βάλει τηλεβιζιόν, είστε στη βάλη μιμή Σιπτάρ, για να δούαμε, δούαμε, ναι, κούς δόη, ξέρει να δούα στον κομμάτι. Να τ' κόχ, διέσαι άτα είσαι σομίτς, σου σοκ. Πασέ είναι μομέντε που σε πρί τα θράσιν, δού μου ιδία με έναν αεοζύρα, διέ, αγκούταν, και τι άπιν η νούμερ κάμετ 23, τι άπιν 34, θα το προβόε εκτε 34, συμπιέν τότ μου. Τα έπαινε η μασκάρια, πρόβαε, πρόβαε. Αν φούν μας είχαν δίκαν του μράμα. Και όχι ιστορία, δεν είχε κανένα παστάει. Πορ, τότε καλή βλέρ τε βέτεν παρά τ' πριού, και νου γδούετ μου, παρ άτσα μου και πιούτ προ δρετόρια ραδιοτελεβιζιόνε, φατώσιν εδού σύνη διάλ οι τσίλοι σωτ, σύ καζετάρ, ίνβεστιγατήρ, οι τσίλοι νούκα σερβίλ, μάνι πόζιτσιόν, τι κάνσιον, κους μπάσχουν τα πανέλ με Άντι Μπουσάτιν, με Ζέιν, με την κεντία τώρα που ήταν, συντομόσα δεν ήταν χώρια και έρχεσαι τα άρχισα. Ούνι δούσουν. Καταρέα, αστιμίνερ, τα μάτσι μου νομέντ, τα ρούετ, τα ρασπεκτώατ, με νούκε και μιλούξιν μου μάρ με φιάλ με κτέπαρσαν. Χαρρόι, ακάμουν σι και τα θότ μίρ πρωτόδιν, τα φύτετ, γιάς ζακονίς μίρ προ καταρέν, πως δεν τούτε φούσιν τα λεσέρετ με τα κολλός τη χέμη. Ποιος κολλός. Πανί, σιάν προβλέμετ. Πουσέ ουλεφούν δε τσόια τα. Σιάν προβλέμετ. Σιάν προβλέμετ ετύρε. Πανί, ιάν κάτς προβλέμετ τεν πρέφτα και αν δε πακ λάργ νε σιάτ. Σε ψε ατάν καν τβάει με δώμα τέρτα, καν τβάει με σπί με ζιέθε, καν τβάει με χάψαν λέτρα, με πάκους χαβού φύρμεν, ναι νου κοιτή με τον τέρτε. Ναι ισό εν τζέτ μον να ιάστ δεν δισκουτώει μου να ίσ Μπροντουέι προβάλ χοτελ δάτιτ. Σε σας μας Μπροντουέι ας χοτελ δάτιτ. Έτσι ουάτε μπιλούρ το δηλουμπόνι. Βίντε κδεκτόρ τε τέρ τε τελευζιόν. Πώς θα έρθει και ο προσμάλι. Νι δρετόρ Ιούρτ. Έρδει πρέπει Θανάση. Θανάση. Νομίζει γιατ, νομίζει γιατ. Έρδει
atë dorën e hekurt dhe te për i besushëm natyrisht, sepse vinte pas një kataklizmoje. Në terren e poshtë nuk na ka ra, si që kriju sa trisi ishe me shumë pasione, ku pasioni jonë ishte shumë i avansum në raport me ndo një klithëm që mund të vite nga koridori, se shikoni, me që se bashkë takimet muaj për muaj, orientimet e muaj, orientimet e javës, ishte një televizion shumë i disiplinum përsa i përket programit të partijës. Qartë, qartë. Dhe si duket piku, se dhe mosha, dhe erdi Qajupi, Qajupi ishte njëri i mirë Elbasanës. Është përmetar, nga më qove përmet. A? Po. Osman Mulla është idhë i brezit tim. A ishte institucion në muzikën shqiptare. Faleminderit. Dhe a ishte një moshaqen dhe sekretari parë në Elbasanë atër, këtë që të bëjë lidhjen. Ishte një tërëtor që e majë mandë që na pyste, na kishte të shihe me ditë. Kishte lidhje me të birin me Ilir Osmanin? Nuk ishte se të genjë orë dhe të birin. Për të vu grushtin e hekur të mbi tavolin. A e kishte arë edhe për të qenë drejtor, por edhe shumë gjëra që edhe mbase nuk i dinte, kishte qef të diskutonte. S'kishte lindë filmi televizion, s'kishte lindë regjistrimi dramës, s'kishte lindë festivali i plot i transmetimit televiziv, me thanë, kështu. E mundur se një që ishte ba, se dhe ti një mëjtë ju transmitu në televizor, dhe partë nuk ka transmitu në televizor, që të din publiku, kanë qenë festival në të këngës në radio. Pas taj fillu në televizor me tre kamera, pasioni, dështira kameramanve, operatorve, inxinjerve, regjizorve, e më rralë, që arritë në nëshuzve, që arritë në planë, gjithë ka me dështirë, do të bajmë, si që lini dhe telefilmi po ashtiptar, ose një dramë regjistruar në natyru nga Albert Mia Zekri. Pasaj, filloj general ju shte izdekur me Vladimir Priftin, një punim shumë i mirë televizit, filloj film Ulla Shkroja dhe më rratë. Tani, në që se bëjt diferencen në të gjithë këta, dhe ata që kanë nërë pas. Ka ndam, Skënderi Vucpapën apo Marasajatën, kus janë? Skënderi erdhe një përjullë tjetër dhe me ti pak, nërsa Marash i ka qenë në përjullën më të fështirë dhe në kohen kur televizioni po hilë të themelet të tishin në organizim, dhe përtan, me redaksi, me vendosin, me njerëzit, me këte, me rubrikat, me fashorarin, dhe për gjitha këta, unë i heq kapelen Marash Hajatit, një nga iniciatorët, një nga themelusit e radio televizion shqiptar, me një prepotencë në të pame, dhe po me një shpirë të mathë, i cili, dhe që se do tush për koncertin e pranverës, do tush për interpretusit, për kangën popullore, për orkestën e madhe e cila ka lënë koncertet e mëdha dhe vallë koncert me muzikë lehtë. Janë të gjitha iniciativa të Marash Hajatit. Filmi televiziv bani redaksin veti, vendori 4-5 regjizorë i lanë kreditë të tjerë vetëm për filmin. U bë pluma perandorit, u bë erëngjë të thellësive, u bë filmi më i mirë i Lart Priftit, shtërgimi i Bukavatika, që është e më raskaltodri. Po, më raskonja, që e skatër dhe imun taj. Tek Osman Mulla, mërë kuptimin e durë fjallë artist, është avantgard në muzikën shqiptare. Falim dhe. Dhe më se shkojnë njëzit duke pak. Falim dhe. Unë duke kam aty. Më pyet dikush, më thot, është Gjakovar apo Shkodra? Kam babën Gjakovar, nane nga Shkupi, vetë kam një në Shkodër dhe jam rritë Tiranë. Pra, me në pytë qaj e, dhe më jam Shkodëranë. Dhe thaj jam Tiranës, nga bojësës në dialekti. Shkodëranë, ja të kam lejë, ja të jam rritë. Kusë a kultivoj këtë loj dialekti? Ka të jam bërë Shkodëranë? Sëpse një nën nga Shkupi dhe një baba nga Gjakova? Si duket vetë nektari ati qytetit, paranija me një shëqni shumë të mirë, dvasër, sa si për kumët, sa si për ures bunës, hidu këtej, këtësa nëna, mërë veglen, shkon fush, me në mu ba futbolist nuk bash, me në mu se ba bash gjimnastikan të zbash, hatë se për kapi këtë instrument, shumë zhurma, ose shumë stacionet, që i do me i kap, me i provu fëmija, një dhe mund si Shkodra. Erdhën të janë, erdhën i formu, ta është do tjetë kjo rrugë e ime, që si Shkodra për këtë ka blerë. Dhe e du sepse ka energji të pashtesh me kanë zërë muzikantat mëj.
s'ka si zjerë muzikanta më të mëdha. Futbolista pak më, futbolista, basketbolista, ciklista, çat dushni, çat dush. Kantar, gjithë. Drama. Djetësh, djetë kulturës shqiptare. Ka kjo çela. Kjo është mund ta fillojmë edhe pak më vonë, sepse mund të ndalemi në një pikë ku do të ndalemi. Ku do të ndalesh? Por, nështë takë të pikin, po e zemërojnë të shti. Para një javet, kalohë në një rrugë të Tiranës në kamë. Parë njësa quna të ri. Më fa një thash, kam një 3-4 shokë që rrinë diku këtu. Thash po, nuk i dhja i njifni, se të shtë janë dhe familje të reja, palate të reja, e më putën. Po, thë kush, se të njohim ty, më tha. A je filani, thë, po, e dhe. Kush janë ata, thë? Tash kam një shok kam arshmi këtu prek Jakova quhet. Është i tjetër të ishda ija, tash që zadeja, që si njifni. Nuk i njojmë, tha. Pa tjetër gasi. Jo, tha. Po mirë, tash, këtu afër më sa është në Luqirë Miloti këta, pinde të rejshë. Ja, nuk i njojmë, në më shmi këtu e në, po nuk i njojmë. Të mos njojmë shprek Jakove, kompozitori në operës mrika të parë, Skënderbeun, Synës i Qeshia, Margjelën, qoftë edhe njërën dorëkazmën tjetër në Pushkën, Marshin e Fizikulturistave, Qezadehen, Sinfoninë e parë shqiptare, kompozitori në filmi Skënderbeu Muzikës, Koncert për piano, ka themelu Institutin e Lartë Arteve, ka themelu Teatrin e Operës dhe Baletit, Tishdaia, ka themelu ansamblin e kangëve dhe dallave. A mendon se mund të jesh Luqirë Miloti, nër Bilbilat, Kinë të Regja, Bilbil i Beriut, kjo tjetra, Bilbil i Shqipërisë mesme, me një vokal, me një shpirt ma për një kam e fratur. Njeri apo njera, më e mirë se tjetra. Me zemër të madhe, të pastër, babagjan, me kulturë, të rishëm dhe që zëdejnë, kishte një kulturë absolute. Pse? Jo të mështë kishte marru në Moskë. Avnium, thot, kur ka arë që esku në Moskë, i ka arë pianos, po aqë mirë sa pianistat që ishin. Pse? Kishte bashkohet në këtan që s'kan me. Dhe ata në Shkodër, kur maroshin maturën, dishin ka 5-6 gjutë huja, dhe se zvan njëfshin instrumentin. Dhe kur ka arë dhe atje, aji zbashkët plutonin arabin, Tishdahin, Emeral, Pjetër Gacin, njështë një muziken, po atë sata, dhe pra na e erdhen, tani, të mos i njojsh këta, ta me nëtë ashtë i qëkosh në një vend italisë dhe tush, pas vëtën, a dini, pa në njeri këtu me hemni Giuseppe Verdi, ose Mastani, ose Puccini, a i të tërë, mishim da, dhe përse rëkullin, të të bëmë, pa fanë kulle, për. Me që kare të vështë jaku, më thotë, në dikush, a ma thotë pyete Osman Mullën për politik, sepse jetë në ti në këmi përmanë, s'kemi parë 200 video në YouTube. Për politikë? Po. Pore? Një gjësë që dikush, me që është... Pa diskutim, një gjë e mirë. Jam në njerëzit të cilët në Levizin Studentore dhe Torit, me një pjesë të male të punojshme të radio televizion shqiptarë, tamë do t'i mështesim, që një gjë e mirë, ma. Për që këmë të mështesim për që unë atë tanë, studenta, të cilët kanë të dojnë një vizje, ta marim beshtë. Ne për në vizjen e studentave ishim informu jo për ta. Një vizja ka fillu i dashur, jo me në vizjen e studentave, ka fillu që në kino studio. Dhe oponensin e parë e kanë bërë një si të kino studio, si të atishë. Kanë fillu në të altëtetën, janë taku me antarën bëros, i kanë prit dhe i kanë përsi asë që duhet, i kanë thamë nuk jenë d'akord, pasa ishë një letër e famshme e një gjati Tafes, ishë sekretarit partijës atje, e cili ka ma një qëndrim, po aqë, sa që mund të mbatë e sot një person, i cili mund të këtë kënë në Dënburg. Aj i ka shkruar, Ramiz Alis në atë përju, nga kino studie, që ne nuk jemi d'akord me një, dy, tre, ka, pa që një intelektual, një skenarist, dhe që me emre me firmë, normal, dhe kino studie ishte pregatit, që bërte edhe demonstratën e heshtur pa fjallë, ke prasë që shantivisën se tjeli, i kam bërë. Pasta e filluan studentat, pa na kishim bat zemjen,
Tani për ne fillu të loja. Për që thamë që është kjo fazë tjetër? Që në të fazë, që në fillu minatër të më rrallë. Shkull të studentët. Dhe i patëm përkra dhe me mendimin që e krymë punën tonë. Naturisht, patat disa ftesa dhe të për ju, folë këtu, folë atje, në duesh, sepse ti apim shpres, ti apim besim popullit. Dhe që gjithë populli është në drejtë për këtë problem. Dhe me të drejtën u bana si një nga ato oratorët, pa ditë dhe vetë se si çfarë do ndodhte, pa ditë dhe vetë se si kush është demokracia, sepse nuk e kishim provu me të drejtën, ne kishim me vesh, e kishim me një gjume, duke pa u sa bukur është në Itali. Pa ditë dhe, bile kur shifshin sa firma me mafia në toshin, a kanë rezultata, erdhe puna, dhe to, mund politik nuk më afroj asje në palë, sidomos kjo pala që unë pola në bitingje. A më kuptan? Dhe? Më thot dikush, kjo burë thot që i njani të kolit, kalin demokrat, i paska hi e këtë e ka. Falinderit. Dhe me të thanë të dreten, gjithë ditë për kësha në një telefonat, sepse në fund fundit, duke kënë artist, duke kënë regjisor, duke kënë dhe kompozitor, duke e pasë dhe pak natyren, sepse në shoqëri unë jam shumë i dashtun. Detyrimi që njëri u ka nevojë dhe në parlament për një t'il dhe për të t'il njerës, të cilë të janë pedagog, prudencën e ty në thonë një fjalë në vjetë, po ka dhe njerës të cilët duhet që parlamentin të demokratizojnë, këtojnë problemet bruto, me sinceritet, dhe vendohë se dikur do mbi të rralla, atës ma tepër me që më do të dhe shkodrë shumë. Kanë kalu 27 vjet i dashur, asë një herë mu shumë ka thirë kush për këtë problem. Tani, me që se jenë atë politika. Kur nuk me teatri, pas punën teme, bana regjin, shkrujta kang, që është shumë i vëmëndshëm për gjithë problem në Shqipëri. Dhe thash se sa do rregullohet dhe sa mirë do ishte. Në çdo faqe të partiturës që kam pa jetën time, kam pa një partiturë të punu me keq, që do të thotë. Kjo simfonia e jetës në këtë 27 vjet, kjo simfoni që po themon simfonia fatit, është një vepër e cila mund të ketë. Më thotë dikush, ti je më shumë se si deputet, more zotni. Sa fjala që ka gjetur, mënyra se si e ka. Faleminderit. Dhe mendova se tani në vitin 2017 kjo simfoni 27 vjeçare do të kishte një lloj tingëllimit. Më vjen keq përveç se në një pjesë shumë të lehtë, në pjesë të disa masa të një kohë, se simfonia është për katër kohë. Me që simfonie mrapsht nuk ka burë nane që e dirigjën dhe në gjënë. Kjo, sot është Shqipëria, kjo është vendi jonë. Si ka arë, te ka arë, jënë disa probleme. E para është orkestru keq, dhe orkestracionin në manë përgjithi politika. Është drejtu keq nga dirigjenti, i cili manë përgjithi se vjen nga politika. Dhe instrumentistat kanë lujtë keq, të cilët janë instrumentista, të cilët kanë qenë administrat dhe kanë pa vetëm punën e tyre. Dhe, kjo është një fatkeqësi e madhe. Dhe, kam bërejt se e djeshmja kur nuk tha prit një minut se janë bërë disa gabime dhe djemët që dolen në nëmbëtën zbashkut mërë burgosve politik, mutën, nuk arritin me a thane fjallin si që duhet, sepse këto shpit me gjithë dhe këto problemet e tjera, ka që i ran këtyre, sa ka që i shan, ka që i shpatalun, malok, qeqen, ignorant, plera, zvaranik, njërës të kësi, këta dhe me ba demokracin, dhe propaganda, motori propagandës e djeshme, ka që i madhë, dhe kërësoria, këta manuvrun me propagandën e djeshme, me të gjithë elektoratin që e kishte Enver Hoxha. Mat elektorat, këta erdhen në pushtet për të nërtu kapitalizmin. Tani unë të në ty. Ti e të nërtu kapitalizm me forca tona. Në socializm, këta thënë të nërtojmë socializm në forca tona. Kena jo gjakë sot si nëzërë të? Vështë do. Më thotë, ka kalu me zjarit dhe terri. Pa u prekur dhe pa u ndotur as pak. Sot është hiqë më sumë, hiqë më pak se një hero.
një ditë, një monument për ne shqiptarët. Unë të them dhe emri në fund të emisionit, për shumë ka thënë, sepse e ka shkruar me shumë shpirt. Po të them edhe një tjetër. Faleminderit. Ti e gëzimi shoqërisë tonë. Ke lindur fisnik. Faleminderit. Tani. Ku e kam këtë? Tani. Unë jam shumë i friksuar. Mua më duket se po është viti 47. Ta shtet një gjë, Osman. Jam dhe pesimist. Kanë shteti sot din të manaxhoj dy gjëra në formën më të shkëlqyer, model se si nuk e bëjnë të tjerë shtetet e tjera. Ky shtet i vogël me 2 milion. E para që din të ndërtoj një lloj biznesi për nevojat e vetë, jo për popullin. Din se kujt ja besoj dhe e fut në lojë dhe merr mbrëmje ai person që futet. Dhe politikani i sjell këto ish bodyguardat e vet, ish njerëz i trimat zonave, i sjell për nevojat e veta, merr ato financimet edhe ky, i qënë se kujtë qënë, i qënë edhe fmit jashtë në ato universitetet e famshme të Amerikës, ku në pjesën e dytë të jetës ti Fordi dhe John Rockefeller ja dha të gjithë mundësitë e fitimeve Amerikës në përmjet fondacioneve të tyre, këto e kanë që utashti të këtë bëmirës që kishin pare, dhe managjojnë elektoratin e majtë dhe fmit i kanë në pra Amerikë. Ta dushen verin dhe ti thushen verin gjithë ditën se unë du Ameriken. Ta shi djallë, që ose dënë verin, e në verin ka thanë luft, kapitalisti, dhe një vend të ngele të gojë Amerikanë. Dhe në qofë se kemi në armik, kemi Amerik. Social imperializmin dhe sidomos Ameriken, ku presidentat Amerikës i vunin tabel qitis dhe në thote, mund lullet balit vini. I në regull dhe të ashti, thanë dhe do shesim dhe do hangë dhe barë dhe nuk shesim parimet. Ti jo vetëm i ke shqit parimet e si do hangër barë. Ti ke bashkë të qëpia ma djallë. Pse për me në nverin sot? A dhe me në du kapitalismin? Formoj një klasë kare politike dhe thuj, ne kapitalistat e tijë të cilët do bajnë këto investime, do hapim këto korporata, do hapim kaq uzina, do hapim kaq fabrika, do bëjmë këto gjëra, po se po më shkojnë 7 herë të i shkollë të i mu, herë dhe del pa, mi herë mi del mrapa, herë hymi i katë dytë, herë dhe li katë parë, pëse dhe shumë zëmë nërtu. Po që mi qëfar pashin të nërgullu? Jam të ishtu Arosman Mula. Mi qëfar pashin të nërgullu? Po jam dhe tyra ka pashin. Ja, për ta bërë më konkrete. Jam të ishtu Ardje, kur kam dëgjuar. Dhe e dyta, prit, të thash managjimin e parë, që din të apajnë formë që managjimin e dytë, këta din të managjojnë urrejtjen në formën matja zakonqë. Këta disa të sosja? Shtot të të managju urrejtjen. Në momentin që din në pushtet, këta të konsiderojnë armik. Por që do tëtë? Ate, mi shduk, mi hiq. Si do ti tjesh sensibël që Evropa po të këthen ty pasaportat, po të këthen shqiptart, po ty të kanë marrë shqiptart normal që të kanë marrë ujashë, ti si ke parë nërë punë Shqipëri. Qëfar nërshimit ke ima atë me ti, ti vetë? Ti e po ashtë harbut, sa e në të tjeret. Ti nuk dënë, ti s'ke qefë, ti s'do me nërtu këtë rëndë, ti do vetëm për vete, ti do me ba gjashmija, do me ba pushimit ku të dush, do me qu miliona, miliona, dhe shim kush ka milionat. Njërë se klasës politike. Na i morëm ati djallë që dole nga një dhome kushin me 4 kunorë, pa një ditë punet, dhullë kam ta njëtën që punoj. Dhe po të them, ke kompozitor që ka bërë 20 muzik filmash dhe ka pensionin 100 euro në muaj. Kam shokun tim që jeton me 130.000 lek pension. Na tjetë pa marke na 100.000 lek ma tepër. Shtu dhe me rajti mu. E di pëse më të shtuar, dhe duaj një komet nga tyra. Kam dëgjuar dhe deputetin Asimnaqë. Ka thënë, kryeministria ka 1500 vetat punësuar. 650 vetat janë për presidentin. Aje tha një natë e sipër, në televizion, për shkak sepse nuk u pranua 75 vetat për atë. Ka bërë vaki që Shqipëria të ketë një kryeministri me 1500 vetat punësuar. Se kjo është... Kjo nuk e blogari kërkujt ti. Kjo si e blogari kërkujt. Kjo java të unë e këti këshuallë, këshuallë, panë. Foli sa dush, po i thënë e mëndim nërëshe, a i thotë, je ignorant, se do demokracin, te Kazan, po ullin kryin, gazetar, politikan ullin kokën, që ullin kokën, që si duke të ka një dorë,
sepse i rënjë. Dhe me thonë, të ishin i medjat, fillojnë e marojnë, do e nxjerrin tu hes para, do e nxjerrin tu hes kamrapa, do e nxjerrin mi telefon që fletë kotë që fletë kotë. Kamaj, a di shdo të thotë, të shuhish, për e katër politikan, nga mjesi dhe i ndarë një 7 stacione, dhe se cili stacion nxjerr një... E jepi 72 herë në gjithë, unë jam stacioni më i besushëm, jam stacioni më dhe bajnë vetat e këtë, bajnë një kompër, a më këtën, bina njëri nga jashtë dhe i thëtë, në thuj kush e stacioni, kush pagun të të vëllat, bëjnë sondajë, fatmirësishte në sondajë dhe që kështë stacion pra onë, jam më i shikume, kja kulme, dhe zërën të politikanë, i dashur, Ornella Muti me kanë, një muj me e pasi të përbalë, alamet bukoroshë, alamet aktore, i thë Ornella, apo mi ke herë zamra jamë, dini di kushtje të tashofë, jo të shohë ishte politikanë mjesë drejtarë, sot në parlament, po që da mi pasat në parlament, qa kanë ba, e pa e misëllim, që popullin ta pompojnë, dhe të dojnë, nuk ka azja në jetë përvecë na, na ma na që na shef në kranë, na politik, na banjë, s'ka artë, s'ka kulturë, nuk duhen gja, jam unë që të dalë të sala kongresit. Do të hapë letë dollet, braba, do të fësë dybi dhe calë, do të qojnë kamë, do bajnë sikur këtu ashtë në skejnë një rokistë, do shgullin flokët, do përtasin, si jam unë do flasë, do i nëzë dritat, edhe po të shohë është i bapapapapapapap, është i politikën të folë. Një mujë, dy mujë, tre mujë, pare, pa fundë. Këte du të bëndë të arti, i edhe këte a oqën, ti patin e artisë, përveç i festivalin dhe torit, që edhe është i diktumë. Nga njështë të diktumë, kjo e ka shkatëru gjithka, e ka politizu dhe ka shkatëru vetë politika vetën, nuk do në mi pa ma kush. Ti thushti, nuk do të jabim ma sot në parlament, asë një njëri përveca pensionistave dhe përostat, asë një tjetër nuk thot do në me pa. Pse? Ka artu ma njërë politika. Marojnë shkollën i dashër me qimëra për muzikë, për arti figurative, për instrumenta, për koreografi, të gjithë një papunë. Kush fletë për ta? A di sa thotë, një koreograf ka nevojtë atë në operas. Ti nxerë gjithë do ditë ka të një dhe koreograf. Ku të shkojnë? Hajtë se për ta mërë ka dhe një klani që e ka të mërgullu shumë vetën. Hajtë se për ta mërë. Po gjithë të regjizor që marojnë. Po gjithë të aktor që marojnë. Ku do të qëshë? Në dy teatrë që i keme nga të një dhëme, 20 dhëme, eksperimental kyt, eksperimental kjo tjetëri, ke edhe një në qenër të rëmë si prishe e stradën dhe ke mu një poshtë e ka qëru ma dhe metropol, është një si për një lomë ish magazin, ke vullë ja 14 kariga aty, me këte ti dhe me bartë, me këta ti dhe me bartë, a di që është arti? Që e që është forca arti të dashur? Në luftën e dytë botërore, Shestakovici shkryti lufta dhe paca dhe u ekzekutu në frontë, u mlodhen artistat, u futen në një salë të famshme, asë spektator që ishë, e lidhen me qanën e zanit, dhe u transmetu që në frontin e luftës ta ndëgjojnë dhe ka ngel monument. Në një qytet të djevër komplet, vetëm në përgërmala, mu mle muzikantat, mu orkestru, mu shkru vepra, edhe mu lujt që të ndëgjohet në frontin e luftës, që është forca artë dhe që është forca muzikës. Ku e ke këte? Ku e ke? I dashur, unë jam artist, po e them shikuzve. Ma gjani së që ju shku një dramë shqiptarë. A deshëm një rinjë. Ku e ke dramë? A pashurit. Papje me të fishe këtë baj, për balimi, jo kjo, to ka jonë, familja peshkatarit, në regullë. Dhe me një humor banal. Vazhdojnë, Ma thuj, kene jo për shqiptare, që a shku? A shku le balet shqiptare? Kishe opera. Shku jo 4 opera, pa për para. E balet e pa fund. Tani, ma thuj një balet. Pse nuk kanë interes dhe se kanë fond artistat? Se të shkru sot me panë, do të kushtë në pështesit, se kjo prana, do jetren, do një 50 faqe,
Dhe kur të mëllet, do qëtë dhe një orkestr, orkestr dhe luaj, pra e mërë përsi për një institucion. Si një institucion e ma? Së që s'ka do të pagu. Nuk ka interes e institucioni. Unë po të shkruj simfoni, nuk talë unë kërkush. Sot s'ke një vepër shqiptare, a simfoni, a s'ke dram, a s'ke poem simfonik, a s'ke balet për fëmi. Ke sa drama të përkëthyme, dhe ke sa filma me metrash shkurt, sa dhe ta studentat e shkret, si marojnë, andra atyne, si shishtë edhe andra djalitem, që i aprishen edhe andren, se i thanë ti djalë, tha, djalë jo thanë mulë, po ti dërë mu martu, e, po kun Zvicër, po, shkoti atje se regu, e i shkoti, bani celebrimin, normal në Zvicër, me vajzën që deshtë, u këthyrë dhe tha, e bani celebrimin, na e taj 5 dit, Erdi gjeti, tjeren mu, dhe ma një letër, një zarf. Hapa zarfin, dhe thënë, me urët dhe drejtojit përgjithshëm, përja shtohet nga puna, se djallë së përgjithës. Regjizor ardhë nga Amerika, maru për managjim biznes, nërë më të mirë në radio televizion shqiptar, vetë me ujë e gjeshe të nditen, dhe të vëra punë për shkallë, e hoqë. Këta të vrasin shpresin, këta të vrasin dëshiren, këta të fynë, këta të përdonojnë, edhe e gjitha me një urretje të jashtëzakonshme. Ditën që humin, hapin sirtarin, fusin urretin këtu, nxjerrin një maskë. Dhe fillojnë me të busheshin, dhe thu, po ky ti maraj qinë nga ki dhijetën, po unë, po që përte një, po që qatë të bësha, po që se ti e një të dhe, lozin horja ipi në formën më të poshtër, dhe thu, sheshtë e monër marë, ja e ndore në qafë, e hanë komplet, e që të esim bashkë, do të nërtejmë bashkë të vërë, sa fitan, hek masken, zjarë rreten, a dhe fillojnë me dhijinë jetën, pëse marë thu këshu, a dhe fillojnë në flet me vedi, dhe i thu vedit, kështu ta bajnë. Erdhën rrëtë të televizion. Qa bon? Reform. Ka një vjetë e gjysi ka një. A erdhën me reform. Pes vetë hoqën reform. Pes artisat më të mirë të Shqipëris, jetë rrëtë të televizionit. Shpëtim Saracin. Pianist, orkestrator, kompozitor, dhe sidomos pianist dhe orkestrator, të papam dhe dvitët e fundet. Themel një dhe vjetëzor se delkush. Luks për ta pas. Mon Gjulalin. Nga kompozitorët më të mirë të folkut, popullit, muzikësnet, të ka që dyherë festival e organ, bagim doqë. Fred Kasinare, i që kishko e vonë konservator, për arsim biografiet, e maroj shumë mirë, erdi dhe pone me një korrektes absolutë në radio televizion, e hoqë atë. Hoqë e jo dy tjerë, të emi në djallin në me. Kjo reforma që deshjet e, me 800 punëtorë, 800 punojës që majnë me taksa pagusin qiptar dhe ti bërë një festival të til dhe bërë dhe ka shilek dhe thëtë unë jam ajë që bëjë këte dhe shpërma asianë dhe shfa ndollë, shi shfa ndollë shkuva të radio televizion të kuj shok hina në koridor në koridor kanë kënë sa foto ku thote Stoli Beli spikere a pare televizionit Bozgo regjizori par Kadri Betov regjizori par i televizionit Kjo është Jani Melo nga të të partë teknikës e mërralë, mërralë. Ti që fëtjalli shpikëri këtej Hakibejleri radios. Pasaj vishin në dhe ne, unë, Lëtë Prifti, Vera Grabocë, Hakim Qiriaci, në foto normal, dhe sa ishin televizion, kam pa njerëzit, daleshën të shifshin, sepse fotografia bardhezi, rritë dhe artë televizori dhe sot në të. I zhduken, i ka dhe këtë gjitha, dhe paranojnë i gasin e mureve vetëm fotot e të punojzve të radio televizion pozit. Zhduki, është e thanën nga shpirti të jore djallë. Zhduki, së lëdhë ma tepër, zdaj njerës. U hapët lotaria amerikane pas nesë, për të ambyllur dhe këtë intervjisë. Ka shpresë në këtë vanë? Qa shpresë e tjep lotaria amerikane? I jep shpresë e të ligit? E kam halin, sa do aplikojnë, se vjetë aplikojnë 230.000. Gjithë hapa, që thuj ambasatë amerikane, nesë do hapim ambasatën, kush ka që të futet, të në populli futet. Përveç, këty në që janë qeveri, bilerë ka qeveris nuk e të se futet, se kanë frikë. A ti pa më që të në të anë për shikëm e akullme. Gjithë ditë të thënë, vitingu. Për ku t'ja thuti, bejtë o malo, se sënë mujtë që thua? Tu në di sa më rrëk tu, dhe të përta thëmë dhëllë sa më rrëk. Unë më rrëk 250-300 milek mojë. Mu dhe më më pa, apë pasë përvej dhe e ge. Qësë se ge përvej dhe e ge për kolegu në ta.
Që se ja hap tika me dhe hapa dhe gjyrë, dhe rrinë e bajlera fjaqë, del një tingaj, se ve tingu se s'ta lanë ata, se ne për t'jemi, o, për t'asin këta tjerë, ta 100.000 lekshë, që i kanë përvotime, se mirë dhe 100.000 lekshë, maja për 100.000 lekshë, më të më me, i apin pare ta këmë shkojnë përvotime. Edhe, që shkën kja punë, edhe shkën Shqipëri e kështë, pas të nga linja 5 nga kjo pala tjetër, dhe që nga që i ka ullë ta njerin stëllë, fillën e përtasin, në humin e tipik dhe nga tifozat e tyre. Se kështë të kemi dopë, kjo ta jemi zërabel, nga kështë nuk ka më të poshër se kështë, se kështë të kemi, nga jemi. Prit do vla, prit, rrimë të sëllë, rrimë e më shraje. A do demokracin, a do partim demokratike. Po të të më tjere e më 27 vjetë, e papun ku e nërë dhe puna, të najta, zvana zë, smora kur prajtet, shpesherë dhe fyren. Se du të be majka dhe rrugës të hec, do pesha ture që janë gabimet të ture e të njët, që nuk ka përgjën politik, s'ka bërë pjesë, në asë një forum, të në një partijë, si do mos për dësë. A kam do shko, po shë pa thirë vërë. Po ti, që të mëgoj ty, ti ishe 17 vjetë. Po ta them ty që i fletë sot. Për dëja, nuk i ka mëllë dyërt me Lulë Bashën. Partia Demokratike në 2005 i dashur Bejtu, ku ka fitu, ka mëllë dhe në PD-së. Asërojnë se ke gjithë atje, se shko shaka herë me makinë, e lesh atje të gjithë të i kafe. Ske gjithë një njëri, që në 2005, banë një u 7 mëjë të qeveri, ke parasu që i morën da gobje e gobje që janë ta, iken, asë 6 mëjë, që i majtën 7 mëjë, vazhë dunë, e, thjerë dhe herë ata, që ishën kënë gjaketat varon atë klyme, që po të qojsh, ke nga ata që kanë kënë ka 8 herë ministra. Këta të ashtë i dalë në thojnë, se këta, se këtë ja thuhë për zëti. Mu ma thuhë, alo e i kanë makinat të në partë të, se kanë më të rejtë, kanë në vjetërë. Këta, si mund thuhë shti, kërë kanë patu zbretë Lulë Bashën nga avioni, në karë me vjellë, si mund thuhë. Ty të vika për Lulë Bashën me vjellë, po ka dherë më të bugë se Lulime, po të më në shosë të dhe vjellë për legjo tjetër. Dhe ata që i shkohan mëra për diga me vjell, për se mëj motër, për se këshume? Pa, am të akon mu me hinë të atër popullor, dhe në qofë se së ka aktivizu regjizori mu, të fillojët bërtaste për koridoret e të atërit, se kjo regjizori që ka marrë të pjesë, do të dështoj, shikoni jo publik që i doni me pre biletat, për si preni, sa që në disatën tuj, do të ashtë njësa mizerabela shky, reaktore, të do mes në skenë, nuk ka asfabër, s'ka s'ka. Maja me vedin. Përgjësish më ma një vendin, që shë kjo rretje, për këtë ja thu ti më rastit, ti zhërë në gjithaj partis, mu më thue, betës ja thu, këtë ja thu. Atyre jërëse që të kanë ardhë para, mrapa të kanë parë, që të kanë parë, si drita djelit. Ti për ta tifoza, pra për ta ultras, do ta ullisht të nalitetin, të kërkoshirë të falën tifozave, pse këram të gjenje, ma najna, ma pak fjallë për trajnjerin, dhe mësoju, mësojo trajnjeri t'u l'stall, e ka kjo trajnjer ekipin, trajnjeri t'u l'edhe mesin stall, trajnjeri i tha këti djallit që u ble ka qëtajet për i Brazilit, nuk do t'a gjuhë shti penaltin, do t'a gjuhë një lujtar që se ka blerën t'ate, pa ka t'fanun. Da i gjeni në madhe kërë. A e kuptan. Të falderoj që kisha studio, sepse unë dua që të stoj dhe herë të tjera dhe diskutojmë pa ka që bukurashtu. Ty nuk e imaginando se sa mesaje kam pasurën për ty. Tani, unë po mëlli duke të thanë ty, e falimderit, këti stacionit i cili nuk ka pranu, nuk ka provu në stacion të këtë ardhë ka shumë herë policia. Përmbarini. E njëra vësati, e partijës demokratike, me gjobë 1 miliard lejkon. Pa, dhe, pse? Që a bërë një këtë televizion? Këtë rujti një, burni, tha, jam i tijë, dhe më sarro, këtë i gjori spikerat, këtë kanë punur spikerat, aerizi që tunë, që futat e këtu, ka këtë tu. Po zërdojnë se në diramë. Edhe Edi Vasili, edhe kjo tjetra, edhe i tjetëri. Dhe, e rujtët këtë logik, edhe me ba qefi. Në mëllje, kishe i qef, me qemë të transmitim dire. Kam qefë një thanë ati, që se jam një gjënë të i kushë fjallë, se të ja qënë fjallën, mi është me ja qënë fjallën. Ati djallit Sorosit,
si pas ka pëlqy shumë Shqipnia, thot se ky, thot ullhesi jon, thot është ullhesi në këta njerëzit që sot po jetë dritë botë, thot, 2 milion na, pas kena nëzirë, ullhesin më të mirë demokrat në botë, sot, model. Hade ma djallë jetë në Shqipni, pa mas marri i lek nga baba, hade futu në punë tu, marri 3-400 mil leq, marri shpime qera, rihër janë 2 vjetë, dhe mas 2 vjetë dhe jebe intervjistin, po të pëqo mas 2 vjetë dhe me thonë që kash ashtu, nuk me ndohet, pa ti djallë miliarderit, par Shqipni i kur, pa pa se jetojmë na, po na të regon ti nga mena, po jama dja se nuk ashtë asë se tute. Kush e hanë ma këta? Po që, ne dhe me atë, kush e hanë ma këte farës? A më kuptan? Dhe, në rujtë zoti, e kemë vidur së patër të smime. Në rujtë, në rujtë, në rujtë, në shkusti si në studio në Osman Mullu, në nuk kam komend, a jemë vidur bukë. Në rujtë zoti për hatër të familje. Faleminderit për momentin.